Megaluksa, qa bët si kalut, tani do i bëj thirrje ministrit që ka hudhi video aty në Facebook, që ky tipi do të gjobitur 2 milion lekë. Unë kam qenë në Mykonos, kena qenë të bëj vlog me atë shokun tim që është grek Sniku dhe kam qenë mes Mykonosit para 2 vjeç e ca. E ke edhe me datë kur është postu video që është akoma te profili im. Dhe sa e kam hudh atë kanaçen që gjasme kam qenë të u qedh të bë vlog me atë dhe e kemi hudh kanaçen. Sa e kam hudh e kam marrë ai shoku im me motoskaf mrapa direkt. A kupton se kemi bë thjesht për video, se ne këtë punë merrna. Merrna me video funny, me gallata, me gjona. Dhe biles ky shoku im Greqi ka paguajt gjë për këtë gjë, a kupton? Se ka qenë dhe ai aty, edhe ka paguaj se kemi qenë në Greqi, ka 2 vjet e ca. Dhe video nuk është bë fare në Shqipëri, mund ta testosh shumë mirë që duken jatet, veni, i di mirë ti këto vene se i bredh më shumë se mu. Edhe me që ju dhimë se të veni kaq shumë, shifni për këto lumenjtë se gjynavi keni shkatruar, keni betonizu tan veni, lejeni TikTokun.